Personi që shihni në pamje është Fredi Alizotin nga Firi, I cili në dosjen Babalja 2 rezulton se për llogaritë Albert Veliut, I njohur I tij, ka bërë zërin e Agron Xhafajt në audiopërgjim. Për të shpjeguar detaje mbi audiopërgjimin, Fredi Alizoti kërkoi kohë nga gjykata dhe një moment të dytë, ndërsa nëpërmjet avokatit të tij u shpreh se është njohur dhe me masën e sigurisë dhe vendimin arrest me burg që u lan në fuqi dhe këtë të marrë. Ndërsa përpara gjyqtarjes Liljana Baku, gazetari Jetmir Olldashi nëpërmjet avokatëve të tij kërkoi që krimet e rënda të shpallin moskompetencën për këtë hetim, pasi sipas tyre kallëzimi rrem së shtager I krimeve të rënda, por I gjykatave të rrethëve. Nga ana tjetër, dy prokurorët Genti Osmani dhe Përparim Kulluri kërkuan lënje në fuqi të masave me argumentin se ata janë duke hetuar një herazi dhe trafikimin e lëndëve narkotike, por teksa kryenin këtë hetim, u ka rezultuar dhe inskenimi audiopërgjimit. Sipas prokurorëve, kundrejt pagesave janë përfshirë Albert Veliu, Fredi Alizoti, shtetas këta të ndihmuar nga Jetmir Olldashi. Në replikën e tij për pretendimin se ky ishte një investigim I rëndësishëm I gazetarit Olldashi, prokurori Osmani u shpreh se gazetari është telefonuar nga një eksponent I lartë I Partisë Demokratike me datën 16 maj 2018 në orën 01:30 të natës për të intervistuar Albert Veliun, I njohur dhe si Babalja.